Me njëherë pas rizjedhjes për një mandat të ri 5 vjeqar, presidenti e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, ka vendosur të mbledhu dhe isit e vendeve të Balkanit përëndimor. Në këtë takim që do të mbajt më 19 shtator në Bruxelles, do të jeti pranishëm edhe Kryeministri Edi Rama. Von der Leyen kërkon të dëshmoj se edhe në mandatin e ri do t'i kushtoj kujdes të veçantë Balkanit përëndimor dhe në përgjithësi procesit të zjerimit të BE-s. Megjithatë, sipas Radios Evropa e Lirë, qëllim kryesor i këtij takimi është diskutimi për agjendat e reformave dhe rritjes, të cilat gati të gjitha vendet e rajonit të Ballkanit Perëndimor i kanë dorëzuar në Komisionin Evropian si parakusht për të pranuar pagesat e para nga plani i rritjes për Ballkanin Perëndimor i miratuar nga BE-ja në maj të këtij viti. Sipas burimeve në BE, takimi i von der Leyen me udhëhesit e vendeve të Ballkanit Perëndimor do të jetë një rast i mirë për të parë se ku kanë arritur këto vende me përgatitjet e tyre për të realizuar qëllimet e këtij plani. 5 vende të rajonit kanë dorëzuar tashmë këto plane, përveç Bosnjë-Hercegovinës, e cila për shkaqe të brendshme politike nuk e ka bërë ende. Pritej që Komisioni Evropian të miratonte këto agjenda të vendeve të rajonit para datës 19, por me sa duket procesi është shtyrë për muajin tetor. Llogaritja për shumën financiare që do t'i takojë secilit vend është të bërë në bazë të produktit të brendshëm bruto, numrit të banorëve dhe disa kritereve të tjera. Por gjatë prezantimit të këtij plani, vendeve të rajonit u është thënë qartë se nëse nuk i kryejnë reformat pas një apo dy vitesh, atëherë shuma do të shpërndahet vendeve të tjera. Përmes planit të rritjes për Ballkanin Perëndimor, Bashkimi Evropian planifikon të ndajë rreth 6 miliardë euro për vende të këtij rajoni në periudhën prej vitit 2024 deri në vitin 2027. Përfituese të këtyre mjeteve janë Kosova, Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Mali e Zi, Bosnjë-Hercegovina dhe Serbia. Prej kësaj shume, 2 miliard do të jenë grante nga BE-ja pa kthim, ndërsa pjesa tjetër në formën e kredive të favorshme. Qëllimi është që të ndihmohet rritja ekonomike dhe në këtë mënyrë të përshpejtohet edhe procesi integrimit evropian të këtij rajoni.